Në kryesinë e kuvendit u zhvillua këtë të hënë aktiviteti gjuha shqipe dhe identiteti i saj. Në fjalën e saj, kryeparlamentarja Lindita Nikolla deklaroi se globalizimi paraqet sfida për popujt e vegjël dhe gjuhët e tyre duke sill shpesh deformime kulturore. Ajo theksoi se nëse dikur gjuha shqipe rrezikohej nga armiqtë e kombit, sot përballet me sfida të tjera, ato të deformimit të saj. Shqipja si të gjitha gjuhët e kombeve të vogla po përballohet me sfida serioze. Për para ne shtrohet pyetja, si do të kontribuojmë që gjuha shqipe të mbijetojë në marrëdhëniet e gjuhëve të kombëve më të mëdha e të zhvilluara dhe të mbetet ashtu se që dëshironin rilindasit një gjuhë e pavdir. A është i mjaftueshëm konsolidimi një legjislacioni dhe masave institucionale mbrojtëse, apo është e nevojshme të mbështetet ky legjislacion nga një proces kompleks edukimi gjyqësor të gjithë popullsisë, por sidomos brezit ri. Edhe deputetja demokrate Flutur Açka foli për sfidat që po përballet gjuha shqipe dhe identiteti i saj. Fillesën e kësaj të shqetësimi që e kanë sigurisht njerëzit që merren me gjuhën, po mendoj edhe çdo qytetar shqiptar. E kam nga një, po them nga një bisedë nga fjala ime e parë në Parlamentin shqiptar, diku nga vjeshta viti 2022 kur më ra në dorë prej buxheti viti 2021, vetëm njëra faqe kishte 20, plot 25 gabime. Çështja është kush e ka korrigjuar atë flet? Kush mban përgjegjësinë nëse nuk është korrigjuar ajo flet? Dhe tjetra, më tej, a do të ta ndihmojmë neve që gjuha shqipe të mos ketë të tilla gabime, të paktën ajo që është zyrtare